është zbuluar që farat e shalqirit, edhe pse ndonjëherë na mërzisin, janë një nga përbërësit më të shëndetshëm të shalqirit. Kjo është arsyeja pse njohësit më të specializuar të shalqirit i mbajnë farat në vend që t'i hedhin në kosh. Ngjashëm me farat e tjera, ato kanë proteina të shëndetshme, vitamina dhe përbërës të tjerë që trupit i mungojnë gjithmonë. Farat e shalqirit kanë më pak kalori dhe karbohidrate si sa bajamet, por ofrojnë më shumë proteina për të njëjtën sasi. National Institute of Health raporton që këto fara kanë doza të shëndetshme vitamin B dhe magnezi që ndihmojnë në stabilizimin e presionit të gjakut dhe metabolizmit tuaj. Disa nga përbërësit e tjerë ushqyese tyre janë kaliumi, fosfori, natriumi, bakri, hekuri dhe zinku. Një nga kënaqësitë e tavolinës në ver është padyshim shalqiri. Freskia dhe shuarja e etjes janë dy nga vetit kryesore të tij. Nëse mendohet se në antikitet vendosej zakonisht në varrit e faraonëve si mjet për jetën e përtejme, nuk është e vështirë të mendosh se si shalqiri mund të konsiderohet një lloj ilaçi për jetë sa më të gjatë, për shkak të sasisë së madhe të antioksiduesve që përmban. I pasur me ujë dhe fruktozë, shalqiri përmban një varietet të madh vitaminash, në veçanti vitaminën A, vitaminën C dhe kalium. Mos lejoni që për shkak të indeksit të lartë të glicemis, shalqirit ju bëhet frut i ndaluar. Shalqiri është i pasur me aminothartir, lë citrulin, e cila sipas të dhënave të hulumtuesve të Universitetit të Sorbonës, ka efekt të madh në ndërtimin e trupit tuaj. Kjo substancë ka pothuajse aftësi magjike për të ngadalësuar plakjen dhe për të pasur më gjatë muskuj të fortë. Studimi i revistës Journal of Nutrition ka zbuluar që L-citrulina, në krahasim me aminothartirat e tjera të pemëve frutore, ndihmon që të shpenzoni më shumë shtresa dhjamore për 13% dhe të shtoni masën e muskujve për plot 9%. Duke u plakur, numri qelizave në organizmin tonë bie. Kjo shkakton zvogëlim të masës së muskujve dhe bazë të mirë për shtimin e masave dhjamore. Dhe pikërisht për këtë shkak, lëngu i shalqirit konsiderohet aleat i shkëlqyeshëm, sepse shton prodhimin e proteinave rigjeneruese, të cilat ndërtojnë masën e muskujve dhe për të rinë qelizat në organizëm.